Ushtrimi 6. Zgjidhja i ekuacionit x minus 5 për mbi 2 me madhe se 3 është numri i jepen alternativat 0, 5, 10 dhe alternativa e fundit më falni është 15. Për të parë se cili prej këtyre numrave zgjidhja i ekuacionit ka dy mënyra. Ose të zëvendësojmë se cilën prej vlerave në vend të x-it dhe të shohim nëse ajo e vërteton ekuacionin apo jo, ose është mënyra tjetër pastaj që ne ta zgjidhim një herë ekuacionin dhe më pas të shohim se cili prej numrave bën pjesë në bashkësinë e zgjidhjeve. Nëse do përdorim mënyrën e parë, zëvendësojmë x-in këtu dhe do kishim 0 minus 5 të dytat, që është minus 5 të dytat është numër negativ dhe nuk është më i madh se 3-shi. Pra 0 nuk është alternativa e duhur, sepse nuk e vërteton ekuacionin. Po të zëvendësojmë x-in me 5, do kishim 5 minus 5 që bëjnë 0, dhe do kishim 0 me madhe se 3, gjë që përsëri është e pamundur. Në qoftë se x-i është 10, do kishim 10 minus 5 që bëjnë 5, dhe do kishim 5 të dytat me madhe se 3. 5 të dytat është 2 presje 5 që përsëri nuk është me madhe se sa 3-shi, ndërsa në qoftë se x-i është 15, do kishim 15 minus 5 që bëjnë 10, dhe 10 të dytat është me madhe se sa 3. 10 të dytat është barabartë pra me 5. Në këtë mënyrë pra do thoshim që e saktë është alternativa e fundit, alternativa D. Po përdorim mënyrën e dytë tani ta zgjidhim ekuacionin dhe të shohim se cili prej këtyre numrave ndodhet në bashkësinë e zgjidhjeve. Fillimisht për të hequr emëruesin e thyesës, shumëzojmë të dyja anët e ekuacionit me 2, meqense 2-shi është numër pozitiv, nuk na ndryshon kahu i mosbarazimit. Atëherë do kishim 2 që shumëzon x minus 5 të dytat me madhe se 2 herë 3. Këtu do na thjeshtohet 2-shi me 2-shin dhe do kishim x minus 5 me madhe se 2 herë 3 që bëjnë 6. Duke kaluar minus 5 në anën tjetër me shenjë pozitive, do kishim x-i më i madh se 6 plus 5, pra x-i më i madh se 11. Atëherë cilët prej numrave janë më të mëdhej se 11? Është vetëm numri 15. Rrethojmë alternativën e saktë.